Shikues të nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në magazinin informative 21 Live News. Mos pajtimet hapura të qeveritarëve të Kosovës për çështjen e shënimit të kufirit me malin e zi. Madje është një perceptim se qeveritarët flasin sikur janë duke rivitalizuar njëri tjetrin. Në qeveritë përbashkët, njëri i bie thumbit, tjetri patkojt. Dallimet evidente të partnerëve të koalicionit qeverisës u shpërfaqën edhe këtë fundjavë. Derisa kryeministri Haradinaj, kush e di për sa të herë shprehu qëndrimin kundër marrëveshjes për kufirin me malin e zi, zëvendës kryeministri Hoxhaj theksoj se PDK është për votim të demarkacionit. Kryesia e kuvendit të hënën më 5 shkurt do ta ketë në rendite marrëveshjen për shënimin e kufirit me malin e zi dhe pritet që ta dërgojë në seancë plenare për shqyrtim. Por kryeministri Ramush Haradinaj rikonfirmoi sot se nuk ka ndryshuar qëndrimin kundër marrëveshjes aktuale të demarkacionit mes Kosovës dhe Malit të Zi. Kryeministri Haradinaj bëri të qartë si janë të ndarë në kuvendin e Kosovës për verzionin e tanishëm të demarkacionit, duke pohuar dallimet brenda koalicionit qeverisës. Tani gjendja s'ka ndryshue, diçka të re nuk ka, për shkak se jemi të ndarë parlament, versioni i tashëm nuk e ka shumicë, me gjithat e kjo shëpengon kryesin në procedurë matute, derisa s'është në seansë plenare, duhet pra të punojmë për një zgjidhje, mirë pa një zgjidhje që e runë substancën, që e runë të drejtën e Kosovës. Nga ana tjetër, zëvendës kryeministri Enver Hoxhaj në emisionin e mbrëmshëm Argument Plus të radiotelevizionit 21, tha se PDK-ja do ta shohë nëse ka mundësi që me partnerët e koalicionit AK-n dhe Nisman të arrijnë pajtueshmëri për votimin e demarkacionit me malin e zi. Demarkacioni është një temë e cila e ka ndarë jetën tonë politike në këto 3 vitet e fundit. Unë kam një shpresë që gjatë këtyre javëve të ardhshme mund të ketë situata të reja ma pozitive për një temë të tillë, mund të ketë një agjendë të re kohore, por i takon kryeministrit dhe kryetarit të kuvendit që ta harmonizojnë një agjendë të tillë. Kosova i ka plotësuar gjitha kushtet që qytetarët e saj takzojnë të drejtën për liberalizim të vizave dhe është koha fundit që deputetët e kuvendit të Kosovës të votojnë marrëveshjen dhe që qytetarët e Kosovës të votojnë pa viza drejt Evropës. Qëndrimi PDK-s është i qartë dhe qëndrimi im ka qenë është pra versionit aktual. Nëse ne mund bëjmë ndonjë zgjidhje e cila mundëson arritjen e një pajtimit të mbrendshëm, edhe mbrenda për mbrenda partive të cilat e përbëjnë koalicionin, por mbi gjitha që deputetet e kuvendit Kosovës ta japin një orientim të plot. Unë nuk besoj që në kuvend të Kosovës do të dërgojmë këtë apo atë verzion pa një mirëkuptim politik. Mendimi im është që duhet të shihet se cila mund të jetë rruga më mirë që të ecemi përpara. Zëvendës kryeministri tjetër Fatmir Limaj ka thënë se së shpejti do të gjendet një zgjidhje për demarkacionin me malin e zi. Ka shpjeguar se zgjidhja do të jetë kreative, por nuk e ka zbërthyer idenë dhe nuk ka dhënë së paku ndonjë detaj. Zëvendës kryeministri Limaj gjatë kësaj jave ishte në Mal të Zi dhe siç u raportua në media, atje është takuar me ministrin e punëve të jashtme të Malit të Zi, Serxhan Darmanović. Çështja e shënimit të kufirit Kosov-Mali i Zi, mbase mund të qartësohet të martën që vjen, kur kryeministri i Malit të Zi, Dushko Markovic, do të vizitoj Kosovën me ftesë të kryeministrit Ramush Haradinaj. Krahas demarkacionit, teme diskutuar në vazhdimësi është dialogu. Ende nuk dihet kur do të vazhdoj dialogu Kosovë-Serbi, por pritet që BE-ja së shpeti të caktoj takimin e radhës. Palja Kosovare beson se në fund të shkurtit do të ketë bisedime të reja me palën serbe. U bën pothuaj se 2 javë që Serbia ndërpreu dialogun me Kosovën, duke e përdorur si pretekst vrasjen e politikanit serb Oliver Ivanović. Në skenën politike të Kosovës, ndërko dëgjon kritika të opozitës për munges të koordinimit ndër institucional për dialogun me Serbinë.
Paralajmërimi i presidentit Hashim Thaçi se dialogu midis Kosovës dhe Serbisë duhet të vazhdojë është kritikuar nga kryetarja e Komisionit Parlamentar të Punëve të Jashtme Vjosa Osmani. Si pasaj, presidenti Thaçi po vepron kokë me vete duke mos u konsultuar me përfaqësuesit e kuvendit për çështje që duhet të trajtohen në vazhdimin e dialogut me Serbinë. Kjo është një çështje tërësisht e gabuar e presidentit të Kosovës, i cili në mënyrë krejtësisht të njanshme dhe pa u konsultuar me institucionet që e kanë barrën kryesore për përcaktimin e politikës së jashtme dhe raporteve me Serbinë veçanti, të bëj diçka të tillë. Fatkeqësisht deri tani ai ka pasur një sër takimesh me presidentin e Serbisë dhe asnjëherë nuk ka raportuar dhe nuk ka informuar publikun se çka ka biseduar dhe çka është dakorduar me të në këto takime. Ju dëgjoni që shumë shpesh flitet për një fazë të re të dialogut, mirëpo as qeveria e Kosovës dhe as presidenti nuk e kanë sqaruar se çka nënkuptojnë me këtë fazë të re, a ka platformë të re, a ka vija të kuqe të reja, cilat janë temat e reja të cilat do t'i propozojnë. Donë se presidenti Thaçi nuk ka raportuar para deputetëve për mënyrën e vazhdimit të dialogut. A i paralajmëron se bashkëpunimi midis institucioneve nuk do të mungojnë në këtë proces. Se Kosova do të veproj një unike dhe qeveria Kosovës do të procedoj me dokumentet adekuate për parlamentin e Kosovës dhe gjithë do të kemi një qendrim të përbashket me një ekip të përbashket, sepse interesi është i përbashket, është i gjithanshëm, është i shtetit, është i gjithë shoqërisë kosovare. Do të punojmë shumë ngushtë me gjithë bashkësitë e institucioneve, gjithë spektrin politik, shoqërinë civile, mediat, për të dhënë kontributin e tyre në këtë proces të rëndësishëm që në rastin eventual të arritjes e marrëveshjes, ketë një marrëveshje e mirëpritur prej qytetarëve të vendit, e votuar në Kuvendi Kosovës. Dërsa zëvendës kryeministri njëherë është ministri punëve të jashtme Begjet Pacolli, mendon se me Serbinë nuk duhet të negociohet pafundësisht. Duhet vazhdojë gjithsesi dialogu. Ne kemi vetëm dy opcione, ose dialogojmë ose forca. Besoj se këto bisedime do të jenë të limituara në kohë dhe këto bisedime edhe në përbërje. Po dhe temat do të jenë jashtëzakonisht përzgjedhura. Temat që shkojnë drejt për drejtin e interesin e qytetarëve. Kryetarja e Komisionit për punë të jashtme Vjosa Osmani insiston që Kosova të trajtohet si shtet i barabartë në tavolinën e bisedimeve me Serbinë. Përveç trajtimit të barabartë, Kosova duhet të ketë kërkesa të qarta dhe tashmë për shumë vite janë injoruar tërsisht tema që janë shumë të rëndësishme, siç është reparacioni dëmeve të luftës, siç janë çështja e personave të pagjetur dhe shumë çështje të tjera të cilat patjetër do duhej të diskutoheshin, jo të negocioheshin për kompromis, sepse për çështjen e personave të zhdukur nuk ka kompromis. Por ministri i punëve të jashtme Begjet Pacolli mendon se Serbia nuk do ta njohë pavarësinë e Kosovës as në fund të këtij procesi. Nuk pres njohje reciproke prej Serbisë, pra po e thom atë që mendoj, por unë pres që Serbia do të pranoj faktin se Kosova është një shtet i pavarur, sovran, dhe Serbia do të merë një përgjegjësi ndërkombëtare që mos ta pengoj Kosovën në rrugtimin e matutishëm. Dialogu midis Kosovës dhe Serbisë ishte ndërprerë nga pala serbe pas vrasjes së politikanit serb në veritë e Kosovës, Oliver Ivanović. Dialogu Kosovë-Serbi zë vende dhe në raportin e ri të sekretarit të përgjithshëm të OKP-s Antonio Guterres për zhvillimet në Kosovë. Në këtë raport përshëndetin disa veprime nga të dyja shtetet drejt zbatimit të marrëveshjeve të arritura deri më tash, si dhe nisja e dialogut të brendshëm në Serbi për këtë çështje, por theksohet mungesa e çfarëdo ideje për rafatin kohor të funksionalizimit të bashkësisë së komunave me shumicë serbe. Një herësh në raportin e ri të sekretarit të përgjithshëm të OKB-s Guterres kërkohet gjetja dhe dënimi i vrasësve të Oliver Ivanovićit.
Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi do të udhëtojë të martën për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku do të marrë pjesë në lutjet e mëngjesit, bëri të ditur zyra e presidentit Thaçi. Në presidencë thanë se ditëve të ardhshme do të shpalosin agjendën e plot të presidentit Thaçi në SBA. Ceremonia e lutjeve të mëngjesit që drejtohet nga presidenti amerikan Trump shërben si takim ndërkombëtar me pjesëmarrjen e personaliteteve të larta nga mbi 130 vende të botës. Deklarata e kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama se udhëheqja e Kosovës me qëndrimet ndaj demarkacionit dhe gjykatës speciale po vën në pikpyetje marrëdhëniet me miq të ndërkombëtar që lindën shtetin e Kosovës u komentua nga ish kryeministri i Shqipërisë Sali Berisha. Kryeministri Rama bëri një analogji që u interpretua si fyese për liderët e Kosovës, duke thënë që të mos veprohet si lopa që bën qumsht të vetë derdh qumshtin nga kovja. Ish kryeministri Berisha tha se krahasimi i Ramës është fatkeq, denigrues dhe vulgar, duke e quajtur praktik të vjetër të kafshrimit të kundërshtarit e trashëguar nga koha e monismit. Një punëtor i Kekut humbi jetën në vendin e tij të punës. Sindikata re e Kekut bëri të ditur se F. Salihu vdiq mbrëmë në orën 23:50 minuta, derisa ishte duke u punuar në ndërimin e tretë. Policia e Kosovës njoftoi se ky punëtor ka rënë aksidentalisht nga lartësia, duke mos i përballuar lëndime të rënda trupore. Policia e cilësoi si vdekje e dyshimt. Vendimi për rritje të pagave në sektorin publik gjatë kësa jave u pezullua nga qeveria e Kosovës në pritje të vendimit të gjykatës kushtetuese për kushtetueshmërinë e rritjes së pagave. Por lëvizja vetëvendosje tani po kërkon shfuqizimin e këtij vendimi të qeverisë. Levizja vetëvendosje konsideron se vendimi i qeverisë Haradinaj për rritjet e pagave nuk do duhej të pezullohej, por të shfuqizohej. Si pas vetëvendosjes, ky vendim përveç që është i kundërligjshëm, është edhe kundër kushtetues. Agjencioni kundër korrupsionit të premtën e kaluar ka dhënë opinionin e ti se vendimi në fjalë është i kundërligjshëm dhe ne i bëjmë thirrje këtij institucioni që me njëherë të procedoj me kallëzimet penale për zyrtarët, përfshir këtu kryeministrin dhe ministrat që kanë marrë pjesë në votimin e këtij vendimi të kundërligjshëm. Ky vendim pra, përveç që është i kundërligjshëm, që është vepër penale, është edhe kundër kushtetues, pasi që ka ndërhyrë në kompetencat e kuvendit. Ky vendim është kundër kushtetues sepse është në shpërputhje me gjendjen socioekonomike në vend. Vendimi i kundërligjshëm i qeverisë Haradinaj nuk do duhej të pezullohej, por i njëjti do duhej të shfuqizohej. Lëvizja vetëvendosje kërkon nga kryesia kuvendit e cila do të mblidhet të hënën, të caktoj seancën për interpelancë të kryeministrit Haradinaj për ngritjen e pagave, që është kërkesë e grupit parlamentar të kësaj partie. Të të hënën në mbledhjen e kryesisë kuvendit, pra pas nesër, si pikë rendi ditës është interpelanca e thirrur nga grupi im parlamentar lidhur me vendimin për rritjen e pagave të zyrtarëve të lartë dhe çështjet që lidhen me pagën minimale dhe lartësinë e pagesës për skemën sociale. Ne presim që sa më parë kryesia e kuvendit ta caktojë seancën. Lëvizja vetëvendosjes, siç u tha, nuk do të ndalë kundërshtimin derisa të mos shfuqizohet vendimi i qeverisë për rritje të pagave për kryeministrin dhe ministrat. Shumë u fol dhe u shkrua për vendimin e qeverisë për faljen e borxheve ndaj ambalazhuesve të ujit rreth 58 milion euro. Madje më kritikët e quajtën skandal. Por sot Oda Ekonomike e Kosovës dhe Klubi i Prodhuesve të Kosovës dolën me një version krejt tjetër fare. Thanë se borxhi i ambalazhuesve të ujit nuk ishte rreth 58 milion euro, por vetëm 270.000 euro. Deri më tash qeveria nuk është prononcuar për këtë të dhënë të publikuar. Duke folur për faljen e borxheve të cilin qeveria tha se ka shifrën rreth 58 milion euro, kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës Safet Gërgjaliu tha se është bërë një gabim në kalkulim nga ekspertët. Gjatë vizitës që i bëri fabrikës së ujit Bonita, Gërgjaliu tha se edhe sikur 24 orë të prodhonin ujë, 30 kompanitë që funksionojnë në Kosovë nuk do të mund të arrinin shifrën e tillë.
për hir të sinqeritetit, për hir të korrektësisë dhe në mbështetje të vendimeve institucionale, jemi këtu për të dëshmuar që gjitha këto fabrika të ndërtuar në Kosovën pas luftës, po të shndrohen në transakcione komerciale nuk e kanë vlerën e 58 milion eurosh dhe këtu kemi të bëjmë me scenario të ndryshme që i kanë bërë ekspertë të cilët mund të quhen ekspertë, por shumë pak janë ekspertë. Janë kanë qenë tri scenario të cilë kanë dalë me propozime që kinë se vlera e tantiemes në ujë është 58 milion, është 20 milion, vjen deri te një cifër që konstatohet në fund që është 207 mijë euro. Drejtori i klubit të prodhuesve të Kosovës, Astrid Panja, tha se e dhëna e borgjit 58 milion euro e prodhuesve të ujit në Kosovë është e pa drejt. U bëri thirrje partive politike që prodhimin vendor të mos e përdorin për qëllime politike. Problemet cilat i kam pas prodhues të ujit është reflektim do të thëtë që sot kjo fabrik nuk punan. Nuk kemi të bëjmë me borgje, po kemi të bëjmë probleme me energji elektrike, me infrastrukturën bazike të cilën shteti nuk ja ka ofru prodhuesve dhe sot të deklarohet që prodhuesi kanë borgj shteti diku 58 milion euro është skajshmërisht e pa drejt, është manipulim do të thotë me publikun dhe ne i bëjmë apel gjithë partive politike që të mos përdoret prodhimi për qëllime politike. Do të prodhimi duhet shikohet si një sektor që nuk ka ngjyrim politik, po është ngjyrim strategjik për zhvillimin e vendit. Pronari i fabrikës së ujit Bonita Agim Dushi tha se të gjithë prodhuesit e ujit janë të befasuar me vlerën e borxhit ndaj shtetit në vlerë rreth 58 milion euro. Ku e kanë gjetur cifrën për 3 milion euro? Kur unë dikun prej fillimit, prej 2001-s deri tash kam shit dikon 12 milion, 12-13 milion euro bruto. Do të thon 3 milion, ajo i vjen një 30% a, 30 diçka përqind me qenë taksa ujore, në të vërtetë është 0.001. Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Safet Gorxhaliu, nderoi me mirënjohje drejtorin e fabrikës së ujit Bonita Agim Dushi për kontributin në prodhimin vendor. Pas vendimit të qeverisë që rrugës nacionali Prishtin-Mitrovic-Tivi në emrat e të rënëve për liri, Zahir Pajaziti, Edmond Hoxha dhe Hakif Zeynullahu, këtë të shtunë kryeministri Haradina ju takua me familjet e këtyre dëshmorve të cilat e mirëpritën këtë emërtim të rrugës. Pas takimit me familjarët e dëshmorëve Zahir Pajaziti, Edmond Hoxha dhe Hakif Zeynullahu, kryeministri Haradina i tha se emërtimi rrugës nacionale Prishtin-Mitrovic në ndërim të tre dëshmorëve është një ngjarje e par e këtill. Iniciativën për emërtimin pra e autorrugës Prishtin-Mitrovic që ka dhënë kryetari i kuvendit, zoti Kadri Veseli, qeveria e ka miratu me votë, pra propozimin e ministrit Lekaj, edhe e gëzofshim bashke lavdi herojve. Babai i dëshmorit Hakif Zeynullahu, Sabit Zeynullahu, tha se e kanë pritur këtë vendim qyshmoti që të realizohet. Unë e kom prit, po dukur morë thue, në thani me morë thue ju, morë thue, edhe herë të qitu, po apet nuk është vonë, unë i falenderoj. Gjithë ata që e konë iniciator, edhe qeveria dhe njerëzit kështu që e kanë punuar, edhe juve që na përkrahni kështu me këto kamera, po thëmë që nuk harrua vazhdo një jetë këtu. Na dikush jemi plak, jemi dhe dhe ne, sëtë për ne dhe ju e egzoshi ju. Në shenjë respekti për sakrificën, kryeministri Haradinaj inderoi me nga një flamur kombëtar familjet e dëshmorve. Sabit Zeynullahu, babai i dëshmorit Hakif Zeynullahu, shpalosi kujtimet se si e kishin përdorur flamurin kombëtar, kur ishte indaluar të përdorej në Kosovë. Na kemi rënë në atë kohë të përmen edhe natën edhe ditën e mas flamurin kombëtar, se s'kena gudu me për më vënë, dalë flamuri komtarë e lejuë këtu në Kosovë, kemi pasë gëzim të madhë, njerë të madhëve, po tash normal që jemi bu dy shtete, tash me një flamur nuk mujnë më konda. Vendimi për emërtimin e rrugës nacionale Prishtin-Mitrovic, Zahir Pajaziti, Edmond Hoxha dhe Hakif Zeynullahu u morën nga qeveria pikërish në 21 vjetorin e rënjës e tyre në altarin e lirisë.
Në Klin u investuan miliona euro për fabrikën e ujit, por qytetarët furnizohen me ujë nga istogu, peja e burimet të tjera, kurse në të shumtën e rasteve e blejnë ujin. Në pushtetin komunal premtojnë se si vjet do të zgjidhet problemi ujit të pishëm. Në për teritorin e komunës të Klinës kalojnë 6 lumenjë që e bëjnë komunën të pasur me burimet e ujit. Me gjitha të e, qyteti Klinës dhe pëthuise të gjitha fshatrat dhe komunës të Klinës nuk furnizohen me ujit pishëm nga ujësiesi rajonal Hidrodrini për gjegjes për furnizim me uj. Banorë thonë se Klina ka uj me bëllëk, por nuk pijet. Tubat janë të vjetër dhe jo të përdorshëm për uj. Ujit pijeset pastrimit nuk ka, uj kem bëll. Unë kur për pastrona, ujit ka i të njërë. Përshkoj mu pastru, kur qyri ma shumë për marrë njërë, ta në pej ujt. E që kjo në realë, që ujt për pijen, klin, na përmorim pej, një stok, ka për mujmë, blem, shqitore, që shtu, se pa ujt zbohet, po ujt për me pij, edhe për mu pastru, që duhet, nuk është. Gjypa atmosfori kjena azvest, qële është ndalion dhe me legjë, rëpsisht ndalion dhe me përdor, na e kjena gjypa të azvest. Ashtë qële nuk merët askos me pastrimin e impiantit, cili gjindet në tek vesh, cili furnizon qizë qytetarët e Klinës. Fabrika është e marone, por nuk po mund mi furnizot gjithë qytetin e Klinës dhe fshatrat për rreth. Si pasoj, një familje mesatare në Klinë hargjon mesatarisht 2 euro në ditë, vetëm për të bler ujtë pishëm ose 60 euro në muaj, e që i bjen 20% dhe një rogë mesatare mujore prej 300 eurosh. Po ashtu në komunën e Klinës janë ndërtuar 2 fabrika për përpunimin e ujtë pishëm, ajo të Penda e Klinës dhe tjetra një Klinaft, e për të cilat janë dhënë miliona euro nga donacionet ndërkombëtare, ashtu edhe nga investimet nga paraja publike. Ujtë unë e blej 728 euro ujë në vjetë i blej për pije edhe për gjellëna në shpinë teme. 728 euro në vjetë që këmë do kërëjtë unë, e po këtën që këmë blej ujë. Kjo vazhdojnë rafshë që 17 vjetë kështu, si sojë është. Sa është jo i shëndecëm kjo ujë për e mu pastru për e anë? Po kjo është jo i shëndecëm, nuk bojmë gjellëa me këta ujë. Gjellën me këta ujë nuk e bojmë, po këtën. Ujtë ose e morim pej peje, e morim shkojnë i mushën e ti në pej, bërë kur shkanë pare. Në fshatë i qëpeva ullë, gjysën i kanë shtinjë, gjysën i ju. Ma hollës të unë ka jemë, 9 nalë për mi vore, nuk në kanë për ujtë pikën, në kanë nalë. Institucionet përgjese për siguruar ujtë pishëm për qytetarët e Klinës, Komune e Klinës, Kompania Ujësiesi të Rajonal Hidrodrini, nuk po ndërmarin asë një veprim dhe nuk po njoftojnë qytetarët se kur do të zgjidhet problemi ujtë pishëm. Drejtuesit e Komunës e Klinës premtojnë se këtë vit do të zgjidhet problemi ujtë pishëm për banorët e Klinës, me që pushteti kaluar këtë çështje e ka shikuar me shumë dyshime. I kip disa strategji cilat një pjesë dhe të marim prej aty ku në fshatët afër istogut, një pjesë nga pejeve që kemi një fshat të kyqër për tërësin tash. Edhe do të bëjmë përpjekje që këtë fabrikë të bëjmë të funksionalizujmë, edhe aty ku ka mundësi në disa fshata ku kemi largësi për i fabrikës të bëjmë impiantët të rjetë edhe të regullim. Ata kemi që të gjithë kryesore edhe kanalizimin ujë nga zeza që është që e tashmë kanë kryesore. S'kina ujë. S'ka bërë, ku mërë një ujë? Të ble, në peje, 4 mujë. Sa vjetë s'kini ujë? Po dajmë ujë të keshë konë. Gjendja ishme e mirë nuk është asë një fshatra të kësaj komune. Është rritë rjeti ujësiesit në disa fshatra, por furnizimi me ujë është i pjesërishëm. Por qendra e qytetit ka allë të mëdha një mungesë e ujët, i cili nuk është i përdoshëm për ambisri e asë për pastrimin e robave dhe enve. Në shëndetësi ka jo pak probleme. Mangësi është se në spitale publike nuk kryen shumë operacione. Pacientët detyrimisht kërkojnë zgjidhje në spitale private. Mirë po ka ankesa të pacientëve se ka paqartësi për heqjen e një pjesë të shpenzimeve nga Ministria e Shëndetësisë. Zaide Simoni ka 3 vjetë që vuan nga sëmundja e retinës së syrit. Është dashur të mjekohet në klinikë private, pasi që intervenimi nuk ka mundur të bëhet në institucione publike shëndetësore. E kone fundit, që tashti, mu ka keqësu gjendja. Edhe ju më konën të klinika Gjermone, e ku më bani operacion. Nuk jo mirë, halo,
kome bada një operacion, apet më për thonën. E për operimin e syve në klinik private, pacientja ka kërkuar mbështetje financiare nga Ministria e Shëndetësisë. Ministria u zotua se do të paguaj 70% të shpenzimeve të operimit. Por si pas familjarve të pacientës Simoni, Ministria e Shëndetësisë nuk e ka paguar tërsisht shumën për të cilën është zotuar. Ka kushtu 5.100 euro. Ministria e Shëndetësisë i kanë transformuar vetëm 1.750 euro, Për këtë arsye, do të thotë pacienti, edhe pse ka qenë i obliguar të paguaj 30% të shumës, është detyru të paguaj edhe tjetër, cilën e ka posë si detyrë, them, Ministria Shëndetësisë. Se Ministria e Shëndetësisë nuk e ka përmbushur zotimin për mbulimin e shpenzimeve 70%, e thonë edhe në kliniken private ku po mjekohet pacientja Simoni. Rastin konkret, ai 70% nuk është as i çmimit referent. Dhe në kanë dohë disa herë me disa pacient, arsujet nuk i di, e kështë të mundësia që atje në Ministrisë Shëndetësisë kalkulimet nuk janë bërë si duhet. Për të dy operacionet nuk është 70%. Lidhur me këtë rast në Ministrinë Shëndetësisë nuk kanë dashur të flasin para kamere. Në përgjigje elektronike, këshilltari për media i Ministrit Uran Ismaili, Albat Rritmatoshi, tha se përqindja e mbulimit të shpenzimeve është reguluar me udhëzim administrativ, por pa thënë asgjë konkrete për rastin e pacientës Simoni. Fondi i sigurimit shëndetësor mbulon 70% të kostos së trajtimit, bazuar në çmimet referente, të cilat janë në udhëzimin administrativ për trajtim mjekësor jashtë institucioneve publike shëndetësore. Në rastet kur nuk ka çmim referent, merret për bazë shuma më ulët të profaturave të prezantuara nga aplikuesi. Në kliniken private, ku është operuar Zaide Simoni, thonë se Ministria nuk është e qartë me fletëzotimin ku thuhet se do t'i mbuloj shpenzimet 70% të çmimit. Kur japim faturën pacientit, Ministria Shëndetësisë do t'i shpjegoj në një farë mënyre edhe pacientit se Ministria Shëndetësisë rimbërson në këtë faturë ose në këtë çmim kaç. Edhe është krejt kjo. Por në momentin kur thot 70%, atëherë ne marrim që 70% të faturës ne që i japim. Në klinikën gjermane të Syrit, ku po mjekohet Zaide Simoni, thonë se Ministria e Shëndetësisë ka vendosur çmime për shërbimet jashtë institucioneve publike, pa ditur se sa kushtojnë intervenimet në spitale private. Theksojnë se duhet të vendosen kriteret të qarta se si duhet të bëhet lista çmimeve, pasi që kjo po shkakton paqartësi midis pacientëve dhe klinikave private. Me çmimin mërgjimtar i vitit nderuat fotografi i mirënjohur Fadil Berisha. Ky çmim ju dha nga qeveria e Kosovës për kontributin shumëvjeçar për promovimin e kulturës shqiptare. Për kontributin e tij shumëvjeçar ndaj çështjeve shqiptare, respektivisht Kosovës, si dhe për punën e tij të pandalshme në promovimin e kulturës shqiptare, qeveria e Kosovës përmes zëvendës kryeministrit e ministrit të diasporës Dardan Gashi i ndau çmimin mërgjimtar i vitit artistit fotografi të mirënjohur Fadil Berisha, i cili me dekada ka punuar në promovimin e kulturës shqiptare nëpër botë përmes punës së tij, organizimeve të shumta të eventeve të ndryshme, ndihmën në sensibilizimin e opinionit amerikan për dhunën ndaj shqiptarve në Kosovë nga regjimi serb, së bashku me artistën e famshme Vanessa Redgrave, si dhe arritjen e përfaqësimit të Kosovës dhe Shqipërisë në konkurset botërore të bukurisë, siç janë Miss Universe, Miss Albania, Miss USA e shumë të tjera. Mor vizën, s'e kanë dhënë vizën në kohë. Shikues të nderuar, ndoqët magazinën informative 21 Live News. Informacionet më të reja i gjeni dhe në portalin ton rrëtëva 21.tv. Ju falendrojmë për vëmendjen tuaj, mirëmbetshje.